Moderatoria, mai commentuare momentet. Buona semana. The DJ New Worship Tour. Vim vedi, co di safide che cantam fond martese satyre. Por, duke che imprendere te ne diole. Atakan ruotora, porte te mira. Vesh, prinsia na gendje te bojnë më të mirën për të voglin e tyre. Subscribe channelin Shqipëris që të informoheni të parët me lajme nga showbiz. Ditën e sotme, djali i tyre ka pasur festën e abetarës, duke mbledhur me sukses klasën e parë dhe sigurisht që në fest nuk ka munguar asnjëri prind. Madje, ata kanë publikuar fotografi të përbashkëta familjare, duke u shfaqur shumë të lumtur në praninë të djalit të tyre. Ka qenë vetë Bora Zemani që ka publikuar në Instagram disa foto nga ky moment i rëndësishëm i jetës së tyre.